Vendimi i gjykatës së apelit e kthen çështjen në gjykatën e parë. Por nuk e ka rrëzuar vendimin e gjykatës së shkallës së parë. E kthen. Juridikisht kur e kthen dhe e ka rrëzuar. Ndërkohë, ky vendim i gjykatës së apelit është bërë kurs në gjykatën e lartë. Dje gjykata e lartë ka publikuar relatorin e çështjes. Që do jetë gjyqësari Kalaja. Kush është Partia Demokratike sot? Po ky është një problem, pra kush është Partia Demokratike? Partia Demokratike, një parti, është ajo që është shumicë në brenda një grupi të madh, të cilët në një farë mënyrë përmbledhen në një ide ose në një qëllim. Nëse më lejo Bruno. Po tjetër ja. Ti thua nuk e din se kush është Partia Demokratike. Partia Demokratike është shumicë. Dihet ajo domethënë. Nuk ndodh, po nuk ndodh tani asnjë aritmetik, nuk ndodh që shumica të shkojë të mbledhet pakicës. Ne kemi qartë atë nocionin e bashkësive, bashkësia A, një bashkësi e vogël, bashkësia B, një bashkësi e madhe, mendojmë që bashkësia B brenda shkruhet në bashkinë A, jo, do as kur nuk e thot aritmetika, se thot as politika, s'ka si ta thot. Berisha mund të bëjmë debat bashkë do t'ja bëre po, çfarë thotë? Berisha, do të thonë nuk e vë njëri ndyshim, ka shumicën e demokratëve. Çështja është që për mua nuk është ke shumicë apo ke pakicë, po puna është ke drejt apo nuk ke drejt. Dhe unë jam, kjo është leniniste, kjo koncepti është shumë majtist. Unë besoj se këtu ndahem me zotin Neza për shkakun. Nuk është partia Lenini thosh aty ku është fshatar, aty ku janë punëtorët është partia, jo më jo. Partia ja ka marr Syriza pasokut, po nuk i mori as vulën, as emrin, as godinën. Iku bëri parti 3. Ja ka marrë Meloni Berlusconit, ja ka marrë Silvinius, ja ka marrë... Po si ja mori vullin në pasokut. Jo, nuk e ka marrë, bërë parti tjetër, shtu që... Shkëllqyshën. Dhe ta bëj. Jo, po pse... Po a i ku Berisha me të tjere, nuk është se i ku Basha. Po ti kështë i ku Basha dhe kështë bërë parti tjetër. Tani, ti thua që mblenë stadium, po a shumë mund shkakosh dhe ramë, mund shkakosh... Shiko,